Okej, okay, atëherë siç e kam thënë edhe sot, si e kam vendosur në story, po flasim për frikën nga refuzimi. Hipnoza e sotme do jetë pra frika nga refuzimi. Oh. Frika nga refuzimi, dëshira për të qenë të pranuar dhe të ndjejmë që të tjerët na pëlqejnë, është normale që të ndihemi është normale që të kërkojmë që të tjerët na pëlqejnë apo të ndihemi të vlerësuar. Është një dëshirë mëse normale, është një dëshirë që të gjithë e kemi. Pse kjo gjë? Sepse ne jemi qenie sociale dhe që kur kemi jetuar në fise, ka qenë e rëndësishme që të jemi në harmoni me antarët e tjerë të grupit, me këdo që jetoni. Është e rëndësishme që të jemi në harmoni me antarët e familjes edhe sot. Nga Maqedonia, nga Fieri, ok, ju përshëndes të gjithve. Para mira vjetëve, kur njerëzit jetonin ende si fiset e egra, mbietesa fizike ka qenë jashtëzakonisht shumë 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 e rëndësishme. Dhe nëse nuk përshtateshe, të abandononin. Ishte e nevojshme përshtatja. Dhe pikërisht për këtë, dhe duaj që të kuptoni se pse është e rëndësishme dhe përse e keni këtë frikë të refuzimit apo të abandonimit. Është një frikë mëse normale. Pra është një instinkt bazik. Dhe ky instinkt bazik këtë instinkt bazik e kemi edhe sot, pra instinktin që të pranohemi. Nëse themi, do të thonë frika nga refuzimi, kemi nevojën të pranohemi, të vlerësohemi, të na shikojnë, të na pëlqejnë. Pra e kemi edhe sot. Kjo gjë na ndihmon çfarë? Natyrisht kjo ndjesia që të pranohemi na ndihmon ose ky instinkt bazik na ndihmon që të investojmë për ruajtjen e marrëdhënieve të shëndetshme, pra të mësojmë si të komunikojmë, qoftë si të komunikojmë me njerëzit, qoftë brenda familjes, qoftë edhe jashtë familjes, apo dhe me kolegë të punës. Ky instinkt bazik për të ruajtur marrëdhënie të shëndetshme me njerëzit, natyrisht që është me shumë shumë vlera. Pra të mos e marrim tani si një gjë që u e frikshme, është me shumë vlera, sepse njerëzit që ju rrethojnë, apo njerëzit që mua më rrethojnë, apo dhe ne që jemi këtu së bashku në këtë live, sepse tani kemi dhe një drejtim tjetër, kemi anën virtuale me mënyrë tjetër komunikimi. Pra, të gjithë njerëzit që ju rrethojnë janë fisi juaj, janë ata, nuk po them vetëm fisi brenda familjes, por janë grupi juaj njerëzve, janë ata njerëzit të cilët kujdesen për ju dhe ju për ata. Pra, kujdeseni për njëri tjetrin, e kuptoni njëri tjetrin, kaloni kohë së bashku. Dhe ka shumë mundësi që në rastet është e vërtetuar tashmë edhe shkencërisht, edhe nga studimet e ndryshme që kur kujdesemi për njëri tjetrin, kur kemi këtë lloj harmonie, çfarë ndodh? Ndodh ajo që të dyja palët gëzojnë shëndet më të mirë, si shëndetin fizik edhe atë mental. Prandaj është shumë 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 e rëndësishme për ta filluar me këtë pjesë. Megjithatë, nevoja për të qenë i pranuar ka dhe anën negative, sepse kjo nevojë për të ndier, domethënë që na pranojnë apo për të ndier vlerësimin e të tjerëve, shpesh na bën që të humbasim veten, pra shpesh mund t'ju bëj që të keni humbur veten gjatë udhëtimit të jetës. Mund të ndodhi që gjatë jetës të na refuzojnë, mund t'ju ketë ndodhur që t'ju kenë refuzuar gjatë jetës. Pra nuk jeni ndjerë ndoshta të pranuar nga një grup shoqëror. Ndoshta nuk ndjejmë mjaft dashuri, qoftë edhe apo respektin që meritojmë, qoftë kjo edhe brenda asaj familjes primare, aty ku kemi lindur. Dhe nga këtu fillojnë çfarë? Fillojnë këto mendimet tona, ato mendimet negative. Po sikur edhe kjo shoqja apo ky shok i ri të mos më pranoj, po sikur të më lëri dhe kjo dashur, po sikur të më lëri dhe ky dashur. Po sikur të mos më pranoj familja e burrit. Po sikur të më trajtoj dhe ky apo ai kështu. Po sikur shefi të mos shikoj vlerat e punës sime. Ato vlerat që un kam. Po sikur të mos më vlerësojnë për këtë gjë apo për atë gjë. Dhe që këtu çfarë ndodh? Ndodh kjo lloj frike është ajo që do të thon frika se ndoshta nuk pranohemi, na paralizon, na bllokon. Prandaj dua që këtë gjë ta keni shumë të qartë. Kjo frikë natyrisht mund të mos ju lëri që të gjeni çfarë, të gjeni dashurinë e re. Mos ju lërë që të nuk e merrni guximin për të larguar nga një vend pune që nuk u pëlqen.
nuk u lë hapësir për të thënë mendimin tuaj, për të shprehur ose dëshirën tuaj. Kjo frikë ju bllokon duke mos ju lejuar që të tregoni se kush jeni në të vërtet, kush jeni ju në bërthamën tuaj, cilat vlera juve vërtet dhe vërtet vërtet keni. Unë dhe të them të gjithve, faleminderit që jeni sot me mua, pas që më përshëndetet nga vëndet të ndryshme, dhe me dhe njërë faleminderit që jeni sot me mua, dhe do t'ju drejtoj se si të ka përceni këtë frikën e refuzimin. Pra, fillimisht e kemi të nevojshme të lidheni, edhe ju e keni nevojshme të lidheni në nivelin psikologjik me atë rrethin social, me atë fisin që ju rrethon, me ata njerëz që ju rrethojnë, sepse jam e sigur që pavarësisht ndoshta mund të keni, pavarësisht elementeve negativ që mund të keni, pavarësisht njerëzve që nuk ju vlerësojnë, apo nuk shikojnë ato të mira tuaja, e di që dhe në grupin tuaj ju keni njerëz që ju mbështesin, keni njerëz që kujdesen për ju pa kushte, keni mjaft njerëz që ju kanë përkrahur edhe në të shkuarën tuaj, ju përkrahin dhe tani, do t'ju përkrahin edhe më vonë. Gjithashtu me këtë hipnoz, juve kuptoni që nuk keni nevojë në fakt të aprovimit nga kushdo. Jo nga kushdo, sepse shpesh dalim duam aprovimin e të gjithëve. Nuk mund të marim aprovimin e të gjithëve dhe nuk është nevojshme që ata aprovim të keni nga kushdo. Në jetën tuaj ka dhe do ketë gjithmonë njerëz të cilët u kuptojnë dhe me të cilët ndani të njëjtat vlera. Po, ka dhe do ketë edhe nga ta njerëz që pavarësisht gjithçka që ju bëni, pavarësisht gjithçka që ju ndani me ta, ata kur nuk do t'ju aprovojnë. Pra, së bashku çfarë do bëjmë? Së bashku sot do qetësojmë këtë instinktin bazik të nevojës për të qenë të pranuar dhe ides që ne jemi shumë të pranuar kur pranojmë veten. Pra këtë gjë ju lutem mos e harroni. Pra përveç qetësimit të instinktit bazik, duhet edhe këtë do ta ndaj me juve sot, do të thonë gjatë kësaj hipnoze, pikërisht që jemi shumë të pranuar kur pranojmë veten. Pra kur ne pranojmë veten, kur ne vlerësojmë veten, natyrisht që dhe të tjerët do na pranojnë më ndryshe dhe do na vlerësojnë më ndryshe. Kur keni pranuar veten, komunikoni dhe silleni shumë lirshëm dhe shumë me dashamirësi me të tjerët. Dhe natyrisht kjo gjë duke u sjell me shumë dashamirësi me të tjerët, kjo gjë na bën më të pranuar, ju bën më të pranuar edhe në rrethin e të tjerëve, edhe në rrethin e atyre njerëzve të cilët rrethoheni. Sepse edhe personi përballë kur flisni me dashamirësi, kur komunikoni ndryshe, kur jeni në nivele ndryshe, edhe personi përballë ndihet i pranuar. Pra ndihet i pranuar nga ana juaj pa kushte dhe në ato momente natyrisht që keni kryer hapësirën që edhe ju nga personi, do të thonë, të vlerësoheni. Pra sot së bashku mësojmë se si të kemi një qasje optimiste kur takohemi me njerëz të ndryshëm, sidomos me persona të rinj. Pra shumë e rëndësishme sepse pikërisht këto frikrat e ndryshme, këto sigurie, këto pyetje që i bëjmë brenda vetes, mund të na kenë bllokuar dhe shpesh mund të kemi, domethënë, qasje edhe ndaj të tjerëve, një qasje jo shumë korrekte ose jo me shumë optimizëm, jo shumë pozitive, gjë që ndikon pastaj në këtë marrëdhënie më vonë. Okej? Okay? E fillojmë atëherë së bashku. Sot po vendos pak muzikën, vetëm një moment. Ju lutem më shkruani se si e dëgjoni zërin, a është okej, a është i lartë, a është i ulët, edhe zërin e muzikës, edhe të vazhdojmë pastaj më tej. Okej. Okay. Qose ndikush mund të më shkruaj për zërin, para se të fillojmë, sepse nuk duhet ju bezdis pastaj më vonë, për mos të shkëputur, në regull atëre. E fillojmë për sot, si gjithmonë ju ftoj që të merrni një frym thellë, qëndroni në një pozicion, gjeni një pozicion sa më të rehatshëm, qoftë ulur apo shtrirë, merrni një frym thellë, e mbani pak dhe nxirrni nga dalë dhe gjatë. Nëse ende nuk i keni mbyllur sytë, unë ju ftoj që këtë gjë ta bëni tani. Ose në një moment, pas këtij momentit, tani.
Dhe së bashku me zërin tim dhe muzikën në sfond, hym në një gjendje relaksi, në një gjendje qetësie, zhytemi në një gjendje rehatie. Të lëm pas këtë ditën e lodhshme. Zhytemi në një gjendje nga ku mëson dhe absorbon gjëra të reja në nivelin e nënvetëdijes. Dhe tani të ftoj që të marrësh një frym thellë. Edhe një herë. E mban një moment dhe e nxjerr gjatë dhe ngadalë. Edhe një herë marrim frym thellë. E mbajmë pak dhe e nxjerrim gjatë dhe ngadalë, duke lejuar njëkohësisht edhe muskujt e fytyrës që të relaksohen. Duke lejuar supet të jenë sa më të lira. Duke i dhënë vetes këtu dhe tani kohë për të shijuar këtë zhytje të thellë në këtë gjendje qetësie dhe relaksi. Për të zhytur brenda ndjesisë së qetësisë dhe paqes. Duke qenë i vetëdijshëm që kur bëhesh një me ndjesitë që provon tani në trupin tënd, dhe duke vëzhguar me gjithmend ato ndjesitë që këtë moment ke apo nuk ke në kraharor dhe në stomak, duke vëzhguar ndjesitë te këmbët e tua, ndjesit të krahët e tu. Ndjesit nga maja e kokës në gjithë trupin, që përshkojnë gjithë trupin tënd deri tek maja të gishtave. Dhe vëre se si disa pjesë të trupit janë me gjithmonë të relaksuar. Dhe sa më shumë fokusohesh aty ku ndjen relaksin, edhe më shumë fokusohesh tek ajo pjesë që vërtet ndihet mirë. Dhe brenda teje shtohet edhe më shumë ajo ndjesi komforti, rehatie. Dhe tani ti vëre se si dora e djathtë është më relaksuar se e majta. Majta se majta është më relaksuar se e majta djathtas. Duke vëzhguar se ku ndihet ai relaksi më i thellë. E pa rëndësishme tek shputat apo tek supet. Vëzhgon se në cilën pjesë të trupit tënd tani ndihesh shumë më i relaksuar. Më shumë rehatshëm. Duke u bërë një bashkë me të. Dhe këtë moment lejo vëmendjen që të zhytet edhe më thellë në atë vendin më të rehatshëm ku ajo gjen. Duke lejuar atë gjendje relaksi, rehatie që të shpërndahet edhe më tej. Fuqizohet edhe më shumë. Duke krijuar brenda vetes, imagjinon se si krijohet një fushë rehatie, një ambient qetësie. Një qetësi që të qetëson, relakson gjithë muskujt,
Relaxon gjithë qelizat e trupit tënd. Dhe e ndjen se si shpërndahet edhe mëtej. Tek stomaku, krahërori. Dhe ndjen një ndjesi kaq të rehatshme në shtyllën kurrizore. Relax të krahët. Ndjen edhe më shumë relax të duart. E ndjen se si ky relax shpëndahet deri të gishtat. Një relax i dyfishuar. E dyfishon. E dyfishon. E dyfishon aty ku ndihet edhe më relaksuar. Në cilën pjesë të trupit ndjen se si shtohet, fuqizohet edhe më shumë. Dhe tani të ftoj që këtë moment me zërin të ndërbrendshëm apo me zë të nxjerrësh një ofsham. Oh. Ashtu si bën pas një dite të gjatë, të lodhshme. Ashtu si njerëzit bëjnë kur relaksohen, kur qetësohen. Dhe imagjino se si në këtë fush komforti, në këtë hapsir brenda teje të qetësis, futet një dritë qetësuese që të rrethon pjesët e trupit tënd, të rrethon krahët, krahërorin, kokën, qafën, duke ndjerë muskujt e qafës shumë të relaksuar, duke e ndjerë se si lirohet, se si çlirohet nofulla. Duke ndjerë ballin më të lehtë, me mendimet që qetësohen edhe më tej. Nga delsohen, me mendimet që nga delsohen. Dhe për një moment të ftoj se si krijon ndjesin kur e ndjek veten, e shikon, e vëzhgon veten nga jashtë. Imaginoje se si vëzhgon fytyrën tënde. Si vëzhgon pamjen tënde kur relaksohesh edhe më shumë. Vëzhgon supet e tua, duke u futur edhe më thellë. Dyfishon, e trefishon, të qetësi, të relax, këtë gjendje shplodhëse. Dhe vëzhgon se si bëhesh një me ndjesitë e tua, se si bëhesh një me gjendjen e relaxit, të qetësisë. Duke u zhytur edhe më thellë. Ti sot këtu je për një arsye. Je
Je sepse do të ndihesh më e sigurt, më konfident. Shumë më konfident në situatat të caktuara, me njerëz të caktuar. Do shta me njerëz që i njef. Do shta me njerëz të rinj. Është normale që do të ndihesh dhe do të kesh aftësin se si të relaksohesh, se si të ndihesh më rehatshëm. Brenda teje, brenda trurit tënd, ka një pjesë të lashtë nga të parët tanë. Ka një pjesë që ka qenë e shqetësuar më shumë se sa është e nevojshme. Ka qenë e shqetësuar nga refuzimi i të tjerëve. Ajo pjesë e trurit shpesh është konfuze. Ka qenë konfuze. Sepse ka pasur idenë që nëse një person nuk të pëlqen, ti mund të ngelesh pa të grupin tënd, mund të ngelesh vetëm. Mund të ngelesh në egërsinë e botës së egër. Ajo pjesë e trurit është munduar gjithmonë të të mbrojë. Gjithmonë është aty t'i japi sinjale. Sinjale që ndoshta janë rrezik. Dhe tani ka ardhur koha këtë moment që këtë pjesë ta qetësojmë. Ta bëjmë që të kuptoj që je okay, që je sigurt, që je sigurt. Je i sigurt, je i sigurt, sepse ti ke shkuar kaq larg në jetë. Ti ke ecur para. Ka pasur njerëz në jetën tënde që të kanë mbështetur. Ka pasur njerëz që kanë qenë në krahun tënd. Pa marrë parasysh nëse ata janë miq të vjetër apo miq të ri, se janë anëtar të familjes, apo janë mësues, apo janë mentor. Ka pasur njerëz me të cilët ke qenë i lidhur gjatë jetës sonde. Ka pasur njerëz që kam pasur një impakt pozitiv të këty. Mund t'jenë autor, librash. Mund t'jenë folës. Mund t'jenë mentor, mund t'jenë terapist, dhe fjalët e tyre kanë ngelur me ju. Dhe ne jemi të lidhur me të parët tanë. Lidhja jonë shkon me qindra dhe qindra vite më herët në histori, ndoshta me mijëra vite në histori. Dhe ne jemi sot këtu ku jemi, fal edhe atyre fiseve, fal edhe atyre grupeve, fal njerëzve. Me të cilën të parët tanë kanë qenë të lidhur dhe nga të cilët kemi marrë edhe ne. Ka njerëz që kanë kontribuar aq shumë tek ajo se kush ti je sot. Fisi jot, njerëzit e tu, ose disa prej tyre.
Dhe tani, këtë moment, disa prej tyre, ose shumë prej tyre, disa prej tyre me të cilët ti e ndjerë gjithmonë rehatshëm, ke qenë vetvetja, mblidhen rreth teje, ndoshta në formën e një rrethi, apo thjesht para teje, shumë e parëndësishme. Por ti e ndjen, janë aty afër, ndjen energjinë e tyre. Ata janë fisi jot, janë grupi jot, janë njerëz nga e kaluara, janë njerëz nga e tashmja, apo dhe njerëz nga e ardhmja. Janë majtas, janë djathtas teje, janë pas teje, janë para teje. Jeni së bashku. Së bashku jeni. E ndjen energjinë e tyre. Para teje, majtas, djathtas, apo mbrapa. Së bashku jeni. Jeni së bashku. Dhe tani ajo pjesa e trurit e lidhur me brezat para nesh. Me gjithmonë merr mesazhin që ti i sigurt. Jam këtu. Të mbështes. Duke ndjer këtë siguri nga energjia e njerëzve që të rrethojnë. E i sigurt në grupin e njerëzve të tu. Dhe kur ti takon një person të ri, ndoshta krijoni një lidhje të menjëhershme, ndoshta menjëherë e pëlqeni njëri tjetrin. Ndoshta dhe jo. Ndoshta fillimisht mund të jeni pak nervoz. Nëse t'ju pranojnë apo jo. Ndoshta mund të jenë të zënë me disa probleme të tyre. Ndoshta ju suportojnë me mënyrën e tyre, po për momentin ka një problem familjar, ka një problem financiar. Dhe pavarësisht dëshirës, e kanë të pamundur t'ju japin vëmendjen e tyre të plot. Ose ndoshta mund të lidheni aq shpejt, aq mirë, sikur të ishit miqtë të vjetër, duke e bërë njëri tjetrin të qeshni, të buzëqeshni. Sepse ju e dini, edhe e pjesë e trurit, ajo e lashta, që shkon deri në brezat më herët, e di shumë mirë që keni pasur raste kur, me një herë, jeni lidhur, keni qenë, jeni shoqëruar shumë më shpejt me dikë. Ka pasur njerëz që i kanë ndjerë me njëherë energjinë tuaj. Ka pasur dhe njerëz që i të dyshojnë që janë më të kujdesshëm. Dhe se kanë, fare, nuk e kanë me ju. Njerëzit kanë problemet e tyre. Njerëzit funksionojnë ndryshe. Ashtu si funksiononi edhe ju. Në ditët e sotme, ne kemi në përdorimin e përditshëm shumë gjëra të reja. Kemi edhe mikrovalën që na ka mësuar si të bëjmë gjërat shpejt,
camera digitale, mund të bëjmë 100 foto në disa minuta. Ne mund të fshim ato që nuk na pëlqejnë, me një herë tani, fshim ato që nuk na pëlqejnë. Nga ana tjetër, kemi edhe durimin. Durimin që e kemi mësuar dikur, kur përdornim fotoaparatin dhe prisnim larjen e fotografive, e prisnim gjithë durim. Duke i dhënë kohë që ato të zhvilloheshin. Dikur, ndoshta keni qenë ndonjëherë aty në një laborator ku zhvillohen fotot, në një vend ku zhvillohen fotot, e keni të qartë se si ato zhvillohen nga dalë, duke e bërë imazhin më të qartë, edhe më të qartë, edhe më të qartë. Edhe në një marrëdhënie të shëndetshme, qoftë brenda fisit, grupit tuaj, brenda një kompanie, brenda shoqërisë, është e nevojshme që kësaj marrëdhënie t'i jepni kohë të zhvillohet. Kjo marrëdhënie ka nevojë për kohë të zhvillohet. Është e nevojshme të jemi të hapur. Është e nevojshme të kuptojmë se çfarë po ndodh. Është e nevojshme të kuptojmë se çfarë neve ndajmë së bashku, cilat vlera kemi, çfarë kemi të përbashkët. Dhe së bashku, del nga dalë, zhvillojmë imazhet tona, i japim kohë vetes, të jemi më të qartë në lidhjen dhe në marrëdhënien tonë. Dhe me këtë durim, me këtë konfidencë, me këtë buzëqeshje që mund të ndjeni tani dhe qetësi, duhet të krijoni atë sensin se si i thoni dikujt. Përshëndetje, mirë dita, mirë mbrëma, mirë mëngjes. Ndoshta dikujt që e njihni, ndoshta një personi të ri. Dhe duke e thënë këtë me një zë të qetë, në një gjendje relaksi, duke e lënë energjinë të rrjedhë, duke ndjerë këtë energji në qelizat e trupit tuaj dhe rreth trupit tuaj. Tani, në një situatë të ardhme, në vetia juaj këtë moment mund të krijoj një imazh të këti personi në të ardhmen, tani, se si ndihet, i kënaqur, buzëqesh, ndihet i kënaqur, që zgjodhe të bisedosh me të. Nësë të mendjes, shikoni se si nën vetia juaj, krijon një imazh të këti personit që u pëlqen juve, se si u përgjigjet me ngrohtësi, se si u dëgjon, se si u jep kohë dhe hapësirë. Duke u afruar edhe më shumë.
qenë edhe më kurioz për të njohur dhe për të kuptuar edhe më shumë kush është pas asaj buzëqeshi, pas atij relaksi. Dhe në vetia juaj, sa herë që takoni njerëz të rinj, e ka aftësinë që t'ju sjellë në mendjen tuaj një imazh, të krijojë një imazh të personave përballë jush. Se sa të kënaqur ata janë që po flasin me ju. Krijon një imazh të asaj se si ata ndihen të lumtur kur ju i pranoni. Se si dhe ju ndiheni të lumtur bashkë me ta. Kur jeni kaq dashamirës. Kur ata janë kaq dashamirës ndaj jush. Duke ndjerë tani dhe këtë optimizmin e fuqishëm brenda jush. Dhe marrë një rrymë të thellë. E shtoni, e fuqisoni, e dyfishoni, e trefishoni, e dhjetëfishoni atë optimizëm. Dhe imagjinoni se si ati personi, kushdo që t'ju vijë tani në mend, i njohur apo i panjohur, i thoni me një buzëqeshje më të bukur, përshëndetje, mirëmëngjes, mirëdita, mirëmbrëma. Imagjinoni energjinë që i përçoni njëri tjetrit, lehtësinë, dashamirësinë. Imaginoni se si jepni dorën dhe si për cilëni të ka e ngrohtësin. Dhe ti tani mund të relaksohesh me rezultatin e asaj bisede. Duke e lejuar çdo marrëdhënie që të zhvillohet. Ashtu si ato fotografitë e vjetra, duke i dhënë kohë. Ndoshta ajo lidhja mes jush, ai kliku, mund tjetë që në fillim perfekt. Ndoshta jo. Ndoshta do jetë diçka në mes. Ndoshta keni disa gjëra të përbashkëta, disa gjëra të tjera jo. Disa gjëra më pak. Thjesht, duke e lejuar se si kjo bisedë, si ky komunikim, si kjo marrëdhënie të zhvillohet edhe më tej. Gjithmonë duke qenë konfident, të duruar dhe gjithë kuriozitet. Dhe sa më shpesh të sillni këtë imazh në kokën tuaj, sa më shpesh të kujtoni zërin tim, tani, me këtë muzikë në sfond. Ju ndiheni edhe më të relaksuar, edhe shumë më kompetent, kur takoni njerëz të rinj. Në lidhje të ndryshme, me njerëz të ndryshëm.
juftoj që ti bani, ti ngrini pak super drejt. Merë një frymë thellë dhe shtoni buzëqeshjen tuaj. Ndryshoni një ofsham. Duke ndjerë lehtësin dhe shlodhin nga dita e ngarkuar. Edhe njërë tjetër, duke nxjerrë frymën nga dalë dhe gjatë, me buzëqeshjen më të bukur që mundeni, juftoj që të prekni duart, me dorën e majtë, të prekni krahun e djathtë, me dorën e djathtë të prekni krahun e majtë, prekeni, përkëdheleni, jepni ngrohtësi, përqafojeni veten, dhe me këtë buzëqeshje, me këtë ndjesi që u jep, edhe kjo prekje lëkurës, kjo përqafim, uftoj që dal nga dal, të ktheheni në momentin tani dhe këtu. Nështë të keni nevojë të shtrihni për krahët, nërse u hapet pa goja gjatë, është okej, çdo gjë është okej. Dhe kur do që t'jeni gati, thjesht hapni sytë, jepni buzëqeshjen më të bukur që mundeni vetes suaj, dhe mirë se të vini në ambientin ku jeni tani dhe këtu. Më vjen shumë mirë që ishim së bashku, të gjithë.